e përshtatshme për vizitat e dentistit. Duhet mi përgatit edhe në librin që jepet prindërve, për fëmijët e lindur, duhet mi shkru. Vizitat e dentistit duhet mi qenë para moshës 3 vjeqare. Kemi kërku që me undrëshu ligji për shëndetësi, që mu fut edhe kjo pik, po edhe në kuadrët të ligjit për sigurimin shëndetësore me figuru më fut një neni veçan.